Që do të thotë, në rast se Donald Trump i heq ombrellën bërthamore sipas britanikëve aq të rëndësishme për ekzistencën e Evropës. Në qoftë se këtu kemi lëvizje të mëdha të këtyre ekuilibrave, këtu do të jemi përballë disa ekuilibrave të ri, të cilat ne thot në këtë moment nuk i parashikojmë dot. NATO-ja në këtë moment është duke treguar dhëmbët dhe është duke treguar të gjithë fuqinë e saj dhe jo më larg se para 48 orësh deklaruan nga Brukseli se ne jemi të vendosur për të përplasur me Putinin dhe me çdo lloj kërcënimi që vjen nga Moska. Moska nga ana tjetër, Kremlini thot sot, ne jemi të vetëdijshëm, thot, se çdo lloj përplasje me ndërmjet Rusisë dhe NATO-s, përplasje masive do të ishte shkatërimi i njerëzimit. Që do të thot, përjashtohet mundësia që të shkojmë në një përplasje masive ndërmjet NATO-s dhe Rusis, pas të cilës qëndro edhe Kina dhe lojtarët e tjerë, por, në rast se do të kemi momente përplasje të caktuara në formën e përplasjes në Ukrainë, ndoshta ndonjë konflikt tjetër në Ballkan, ndoshta ndonjë konflikt tjetër në Lindjen e Mesme, siç po hapet vatra atje për të ridimensionuar lojën në Lindjen e Mesme dhe në Azinë Qendrore, ne jemi përballë disa ekuilibrave të ri, për të cilët NATO po çon mesazhe të qarta që nuk do të bëj asnjë hap pas. Për këtë arsye, edhe njëri nga mesazhet që Amerikanët u kanë shuar sërbëve off records, jashtë kamerave, para një jave, i kanë thënë që për 36 orë, ushtria sërbe nuk ekziston më në qoftë se do të tentoni të hyni me këmbësori të rregullt në Kosovë. Pra, mund të jemi përballë një lufte hibride, me një lufte jo të rregullt, pa front, pa ushtri të rregullt zyrtare, me goditje me grupacione terroriste të cilat kërcënojnë këtu apo aty, dhe kjo mund tjetë njëra nga sfidat e cila nëse kontrolohet, kontrolohet, nëse nuk kontrolohet, rrezikon ta përshkallëzoj konfliktin drejt një etape të dytë dhe pritet për të parë pasaj si do tjetë reagimi NATO, sepse në një pes i NATO-s, në qofë se një shtet antar i NATO-s futet në luft, futen të gjithë të tjerët në lojë. NATO ka dhënë dje nga Brukseli sinjalin e fortë që në qoftë se do të guxojë Putini të prish lojën, do të ketë një përgjigje shkatruse. Putini thotë ata nuk do të hynë në luftë me ne shkatruse, sepse shkon në konflikt bërthamor që nuk i duhet asnjë palë dhe shkatrus për njerëzimin. Që do të thotë, palët janë të përgatitura për një nxehje të lojës dhe luftë proksi në zonat ndryshme të lojës. Cili do të jetë intensiteti i kësaj përplasje? Ne nuk e kuptojmë dot, por ne kemi detyrë të bëhemi gati për gjithë skenarët, duke forcuar sigurin, duke forcuar elementet e sigurisë, duke u armatos, duke u mobilizuar për të gjitha rastet, pa përhapur asë panik, asë për bërë propagandë, asë për të bërë analiza në për studio, për të kriju klikime, për të fitu klikime, dhe unë të falenderoj që ju nuk keni rënë në këtë batak, asë i Erion, asë i Televizion, është shumë e rëndësishme në këto moment, ne të mos vrapojmë pas klikimeve, bomba e filanit, bomba e profesorit, bomba e shpërthen Kreshnik Osmani, shpërthen profesori ish ministri, punë klikim. Ky nuk është moment për të bërë kësoj humori. Jemi në moment delikat të planetit, të cilit duhet të kuptojmë mirë, duhet të analizojmë me qetësi, dhe mënyra se si do të reagoj NATO, e cila është treguar e prerë me Putinin dhe aleatët e tij në rajon, qoftë reagimi britanik, qoftë reagimi amerikan, është e lidhur gjithashtu edhe me skenarët që do t'i vendosen apo që do t'i imponohen Washingtonit dhe Pentagonit në tryez në vëndet e tjera të botës, pasi kohët e fundit Anthony Blinken, sekretari shtetit, vrapon nga Ankaraja në Tel Aviv, në Riyadh, në këtu, në atje, pra po mobilizon rishtat. Mënyra se si do të luhet apo si do t'i imponohet shahu Amerikës nga Rusia dhe Kina në vëndet të tjera,
përcakton mënyrën si amerikanët do të pozicionohen në Ballkan apo në lindjen e mesme, apo në Azinë Qendrore, apo në Tajvan, sepse siç ju thash, njëri nga skenarët nuk është që të hapet një luftë proksi apo e kufizuar në një vend siç mund të jetë Ballkani, nuk është të thonë që ta hapim luftën dhe ta fitojmë. Është të hapim një proxy war, të hapim një zonë tensioni, të destabilizojmë Washingtonin, Londrën dhe Bruxellin, që të fitojmë diku tjetër. Të dobësojmë ato për të bërë këtë gjë.